përshëndetje miq. Mirëmbrëma të nderuar miq. Ja. Mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të ditës së premte, ja. 25 tetor 2024. Çfarë do thosh, javë? Sikën java, them bo. Sikën java, po pritet të mbaroj unë se kam një gjë të veçantë për të thënë. Të veçantë? Po, të veçantë. Se ti kështu ruanoj fishek zjarr. Po, nuk kam fishek zjarr, se është memorie. Çfarë është 25 tetori? Do ta djosh këtu tani? Fshatin i bukur, fshatin malo. U elektrifikimi vetë. Urime për 25 tetor 1971, dita elektrifikimit të plot të Shqipërisë socialiste, Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Ka qenë vetëm 11 vjeç atëherë kur i varrez e shtyllës, më kujtohet si tash. Cili është shtyllë varë? I vjen që vinin ato llambat poçat. Po jo, jo. I kështë fënë komunali atara. Unë aty në shtëpi që rëtloja. Si vendos lamatit, 25 apo 90? Jo, 90 të nërshuaj nga... E pra, energia. Apo 100, sa ishën ato poqat e... Sa ditë bukura që ishën ato. Me gjitha të, duke kuptuar sot ne vërtet jemi në një moment kësë ta mungon drita usë sa më kujtua dhe ajo, si shpreje. Duke parë gjithë të rokopujën tonë, që është kështë Gjefri, edhe po lezoja një status shumë të bukur. Njerëzit, po, njerëzimi, diku nga shekulli 17-18, shpikën diçka që duke qënë bi kuaj, me fjalë, të shpikën diçka që të mos vriteshin kur ishin bi kalë. Pa një lloj mbrojtje. Me fjalë edhe gjithkohon po të shikoja edhe makina, edhe motora që gjithë mundo, e kupton apo? Vetëm në 1986 diçka e tillë, shkuaj në mendje që të kuptuan që koka lart është shumë e rëndësishme se edhe shpikën kokore. Të pëlqeu. Po shumë e bukur. Ça the mundi? Ne më që vini në pemëshin jo. Un kam bicikletë, po s'kam kokore. E po ça the mund? Ruaj kokën mundi. Se të duhet, a? Ai s'ka shal në bicikletë, të ke parë ndonjëherë kur i kam që ngrihet kështu mundi. Pse? Po ikën kështu. Po. Ama gjëja më e bukur, ngjarja më e bukur që ka ndodhur në kaq vite, sinqerisht, ishte një protest që e shijova në maksimum. Çfarë protest? Pensionistët, protest, më është një protest me të vërtetë që duhet marrë një konfigurim popullor. Ka një motiv, mor vlla. Jo, din protest aty se është Sali Berisha në Majdritares, apo se Ilir Meta aty, apo se Edi Rama. Jo, vlla, pse protest për parti? Rallet, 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 ku të dhëm zemri, të dhëm shpyrti, të dhëm, do më, ore, zë thotën me zinë grys muajnë, ore. Edhe kur i pash aty, e si njëri do të kita. Po se kuptove që në darë këti, se ti ke parë në mëngjes. Se ishe... Po e rëdhëm ata që vunë ato provizoret. Nuk e di, po... Jo, s'kishte pare për... Ja, shikojnë qikë. Minatorin ju e keni logaritur mbas kapterave të ushtrisë. Urdha, urdha. Protest bajsore, normal, e kërkojnë të drejtat e tyre. Shqipëria, në 2024 në rritën pensionet të mbajnë e 10. Kërkojmë qeverive tona politikës 34 vjeqare, që lejna ka shtimul me këmë. E kupton tjere. Qëkar të të janë 700.000 pensionista që? Pore. Po ti, u rritën rrogat në administrate, u rritën deputetë, kanë rrogat 3 milion e gjusë më rrogat deputetë, jo Flori. E kupton tjere si i thaj, më përqeva i pensionisti? Qërë tha? Sa bukure ta? O mos e gjove tjo? Jo. Por ti flenë në bytho? E po se ishe zerja saj. Unë shkrua dhe kam shkrujt dikur. Kur qëtësohen një skitë, shore deputetit, pensionit vlen dhe 100.000 lekë të reja. Qa bënaj përveç shorës? Shorënaj, 100.000 lekë të reja i. Ky pa lekë. Ky bën falja shkë? Falja së pa lekë. Ku vete ti? Par pa pëmë, nëse qa të bëjë? Ku ta bëjë? Në bovillo. Si jo në bovillo. Edhe në bushe të... E dhe se dali, ku është atësire. Që në bushe e lartë, që ikin me autobuza për me njerë pas kësaj, se këta me nduan si kur ishë indiferente e qeveria. Një të mbledhur Rama, gjithë ta, si përse, nuk e peti. Jo, rriti, qatë, që... O, Gjefri, që në da? Jo, ose e debil, ose do të bësh si debil. Po, përse më ku gjene këto para që të japësh njerëzve? Nuk ka, o njeri, nuk ka.
Shkakur, shkakur. Po, kush e ka? Shiko pra se gjendet shkaku, fajtori. Dhe sa do që t'i shtojmë në pensionin në mënyrë të njashme, nuk i shtojmë dot aq sa do duhet shtoheshin, nëse nuk futet në lojë pala tjetër që jeni ju, që janë supermarketit, që qoftë edhe për një garanci, xhanëm, që kur shkoni të paraqiteni te dera e botës tjetër, dhe aty un jam informuar për shumë vitesh që nuk ka karta krediti, nuk funksionon keshi, nuk ka lidhje fare as si e veshur, as fare. Aty je ti për para Zotit. Për katolikët thonë që delë shumë pjetëri dhe thotë, ha, ku do të shkosh? Do të shkojmë për ajtës. Të gjithë aty do të shkojmë, më më thujë që ke bërë, për shkojmë për ajtës. Qovë për atë moment, Gjanë, qovë për të pasur në mbarësi, dhe për mos marë malkime edhe pensionistëve. E kërtoja, jo pëse punon njerë ju. Punon të bëjtë mirë në të botë që kur të vetë e shumë pjetëri, ta gjej, kështu i thotë që doa të shkoj në parajs. Mos e si puna vetë, të do shkosh në ferë. Në ferë do shkosh. Ti? Ba. Po dhe ti, mo, i gjveshë do jesh atje para. Unë të gjveshë, ma. Po së të lajë, ma, të kalosh. Kam turë, po. E, mirë. Do bajduar për para. Se, qa lidhje ka? Jo, s'ka lidhje. Po, normale. Edhe këta, si për marsit, Adnandi, Sonila, këta. Në qofë se nuk bëjnë ato që kërkojnë qeveria, do të bëjnë si që a bëjnë suedezët në norvegjezët. Qa bëjnë? O, Gjefri. Kur sa larë shkonë në vetët nordike? Por, pse më fletë si kopan rushi o njeri? Qa në nordike? Nordike janë... Të ftohtë nga natyra. Të ftohtë, po janë për para. Janë shumë për para nesh. Ja, shumë për para. Edhe në qovë sa shumë do bëhet ajo, me fjallë edhe, ja, shikoj. Ne jemi duke studiuar edhe mundësin që ta bëjmë si vëndet nordike, t'i nëzirin pagat, t'i detyrojmë nëzirin e pagave të gjithë me liqë. Që njerëzit, që të gjithë ta shofin se kush paguan çfarë. Por kjo është arma e fundit. Është që arma që vret veten. Po, e bina, sa ke rogën ti. Po, pau, e? Kush? Që të qepen ato... Jo më s'ka pra ato... Nuk diskutojmë këtë, Gjefri. Diskutojmë këtë që kur është një takim i hapur dhe t'japësh mendime dhe ide, jo është të rishë aty edhe herë pasere. E pëseu! Fole, vla, ke ide, kjo dhe sha. Ja, orë ne, shajmë që kemi të. Kemi ide. E dirama... Ike. Gjaste. Hajde. Jarite. Për arrita para 3 ditë. Okej. Ja, shko si të jetë. Tani me që i keni ardhur deri këtu, nuk mund t'ju themi, hajtë tani mirë pafshim, kështu që për çfarë do qoftë, dikush mund të ketë pytje, mendim, ide, kritik, sharje, gjitha i pranojmë. Sidomos këto të fundit njëherë i presim pas një problem se ne jam bërë si ajri që thitim. Ka një... Normalisht, unë e kuptoj pëse s'ka, sepse fjalimet tona ishin të gjata, edhe ju me zi përpris një t'hikni, dhe një të vazhdoni punët tuaja, shumë falimderit edhe njëherë tjetër, edhe për çdo gjë jashtë teme në kuptimin që për çdo gjë tjetër qeverinë ka në dispozicion, institucionet ka në dispozicion, për këtë na ka në dispozicion vetëm që ti paguim kokër më kokër sigurinë shoqërore. Folëm gjatë ne, tha, edhe në tekst ishte, dhe më thënë, ju qam... Jo, që keni nevoja, të ikni... Po, për nevoja shkone atë, që ishin dy banja, majta se djatas... Kishin nga të dyja... Po, por që qëndruan gjatë, dhe qatë të themin e të lëti, është si puna jote, që je kokrë lafazani, to njeri, të lëti të flaqë... Unë të pengoj, kur je gabim, po jo se së të kam... Edhe pra të më përgjev shumë. Një të marë ministrat, shpet të takoni pensionistët. Që t'i rikthejnë punëve... Derë më derë, a? T'i rikthejnë punëve, more, Gjefri. A tha të rikthejnë, mësuesit pensionistë të rikthejnë me kohë të pjesme që të ndimojnë pensionin, po pse kjo nuk është një formë? Jo, gjysë më të kishin filluar. Qa fletë? Filloj mundi punë të dytë. Edhe mundi? Qa thua? Së jam pensionit. Ti fletë në bythërë, qa pensionit da? Qa do t'i më të... Ato, shenjat e para ke kohë që... Shiko, qa ka? Shenjat e para. A, shiko. Rama nëzirë në teren ministrat dhe deputet të PS-s do ndajnë fakte dhe pamje me pensionistët për përshirën e tyre në apsirat e rritjes ekonomike.
të, ja, urdhëro. Ulen aty, pinë raki, luajnë domino, po pse ore pensioni domino është, no. Po pse më në koni e në veri të kujtojt, më të dashë pensionist, të djela vërmenim kazmen, dita e në verit, e djela e në verit, muaj e në verit. Jepi shembullin personal. Personal, po, a sidomos komunistët, në krye, në balë atje. Në radhe qumshit. Jo radhe qumshit. Në mishë. A, o, gjepri, më ajnë të më në këto përdoj. Qa kemo, bu. Unë të për të hapur kanale, për të duar. Benin, disa punë. Taraca, Tara. Bilje Pemësh. Kalza gruri. Rada, nuk ndaje. Po, kalza gruri. E kalza, e të po, pionieret. Neve jemi marangoza, me që kishe share zdru. Presim të zëndu lindolda, qake qukë, qake qukë. Ne punoj me papushim, edhe lodës një mas pak. Se puna e më gëzim, e qake qukë, qake qukë, qake. Ja, ne qenë në gojë. Shme kujtove ca mote të shkuara. Mishin si punonim pa lek, pa bre. Do më thënë në kuptimi që ishim të varfër. Të varfër, sa do të varfër që jemi një... Jo, e nga tro. Sa do... E nga tro, sa do fukaren që jemi. Sa do fukaren që jemi, e kuptove mundi. Pra, duhet kesh dhe bazë voluntarizmi brënda. Jo është do gjë, duhe leka, duhe leka. Dhe e një pun pa pagesi njërë dhe... Si, më kërkoj lek ma që pa. Mondi. Ti për qartë i mori? Ha? Se më mori mua. Për mori dhe ty? E. Për të njëtë një që ta mori ty? Si, gana. I këtor, o mondi, o mondi. Pak të nusë i dhash, i dhe ti. I dhash një dhjetë, që qa të bëja? E kemë zirë në rrash të rrida. Të shty kundiqinën, ta. Unë ja dhash që bëjë publicitet kur të emunëre se e mba ndorën varë. Për qartë baguajmë ne për qartë i do tjo. Ajde, ajde, publicitet. Ajde, fukara, ajde. Amen. Dhe që t'i vëmë vullën kësa jave, do rimerim i sot kështu për ciptas, por një farë mjërë do t'i sjelim reagimet e qëndrimit të metës në qeli. Qëfar kërkon meta? Ti e di? Këto që duen të tërët, se dhe morën nga rrugë. Me jo vetëm roba. Fushë. Po lërë, e i për ujë pi ujë qezme. Se ta Monika. Po. Tha meta, tha nuk e ka ditur sa bënde një shishe ujë. Së mande lek në gjepë, a i kudelki shkonde, a të thash në atyre që hide me notë ati në Valbonë. Po. Që do dyrte të pinde ujë, gjikundi ku është burimje. Në ujë, a ju, lumi, pasër, shkëkjuar, pinde ujë. Të një tjetër, të ti lagë eshin. Po, s'ka, po, fikrish, pra, normal edhe. Edhe, kështë thënë kjoj Arjani, se kjoj kështë dëgjuar ca gjëra. Kështë Arjan Curi, pra. Curi, thë se... Këta kanë informacione që si ka njeri. Normal, atë... Që si ke as, ti as. Po jo, ata marrin vesh të parë. Shko sa bukur edhe. Shëndeti tim mendor është tronditur. Të njëjtin tronditje të shëndetit mendor Meta e ka treguar dhe dje dhe sot. Dje në qendrën e pritjes së bllokut sigurisë. Ne kemi informacion që zoti Meta ka qenë gjithkohës i agjituar, gjithmonë bërtiste që jam Vasil Laçi. Nga ana tjetër ka kërkuar vegla force, po që në momentin nuk është se mund t'ja japin, duhet të vejnë institucionin vojtje të dënimit që etiket, dhe gjithkohës ka bërë pompa dhe ka qenë në një aktivitet të shtuar fizik. Kështë bërë streqim. Streqim? Në jetë, streqim. Streqim, streqim, treqje. Treqje bërë dhe që nuk hapë këmët këshu dhe zgjate është më streqim. Kështë në orë 11 e ka patur këshu kohën e streqimit. Për shumë, pandaj dhe është ty gjyqi. U bënë 2000 ca, se kështë kohën e streqimit. Të ndere e mirë, pandaj. Po nuk e dija se, realisht nuk dim shdoj gjë. Po i pas ka bërë nami në buri dhe. Se unë dhe gjova për shumë që thoshim të vajzat e fejkofit. Po agron. Po hangren dhe dy qanak, do të ngelet në gryk. Në dy qanak. E përdorin vajzat. Po vajzat i kemi të zgjuara. Si mos marrë që në Gjefri. E mirish. E, dy qanak e kishin që një hëngri me pëdëng, hëngri me pësën, si një dorë revanin, dorë baklava. Po që thonë ty si shfrej populore. Edhe po, mjalë po, në bytet të ja. Edhe po, ky Demalia nga Amerika. Syqi. Se njof. Se vdonime, njohu. Syqi, e, shiko, qaj ka bërë ky Shqipëri sunë se dhja. Që nga armik i madhë kjo, bërë dhe. Syqi qarë. Qa pëndon me me? Êshtë e turshme. E di gjithë faktën të qa kanë bërë këta për 30 vjetë. E di gjithë se kanë masakru Shqipin këta për 30 vjetë. E di gjithë se që kanë bërë këta me prone për 30 vjetë. Fërë një herë,
Ftojni vetes një herë njerëz që keni ndërgjegje dhe kurajë. Po jo juaj me letra, se si u arrestu, si u arrestu, big deal që u arrestu. Po dëmi që i ka bërë ky Shqipëri të mbar, me gurore, me minierat, me këtë, me atë, me ligjet, me fraket, me këtë. Okej. A keni një fije ndërgjegje, a keni baba im ti se do i thosha mja? Çfarë? Paska vrarë. Zero syçi nuk. Po nxjerr atë djalë si si foli me pason se ora do të kuptosh edhe një herë. Qa thua ore mondi? Qa ishte kjo që the ore? Ua! Wow. Demi Sashi fort. Do t'ju sej. Demi Sashi fort thot. Të shtë i përde, ama kur bje përde, demi të gjithë angulli thikën. Ua! Wow. Si e the këta mondi? Fjallë e zgjuar fjerake kjo. Nga këto të trimërisë. E ba, e marë, nga këto të trimërisë. Edhe, sepse kushtoj që tjetër, po të mbytësh atë i brana ti vetë, këthën. Po? Këtë ronditje psikike, t'i ikën truri. Po pse vinja unë atë? E dyve, t'i që të soje. Si që të soje, Gjefri? Po rrje të ashtë. Shmiroj që t'atë... Po, yre do vitë të t'atë regojë. A, do vishë të më tregosh? Po si e do vitë? Po, yre t'atë të bërtasë? Mua, jore, unë do bërtasë, pse tonë që për të shlirë, shkon në pyllë. Ja thua temët. Po ti nuk e ke kuptuar që çdo herë sa mbarojmë fake off-in, mundi ikën lartë në dajtë. Që vërtetë? Ti të duke si ku vetë bëndrua. Vetë vërtetë, ore. Edhe këthetë si manarë. E, që bjenë. Bravo, mundi. Po tamre, se këti këshin bërë qetsus, metës. Qarë qetsus? Këshin bërë me mfantet me vitaminë. Me semina kokurbi të adekortikata. Bravo, me jo, se ta kjo avokati. Ka shfaqur problemet të rënda të mozurimit dhe të ka kaluar në një fazë brënda që nuk komunikonde me askënd dhe vetëm ullërinte, nuk pranonde asë një loj komunikimi me askënd, vetëm shande, ullërinte, shikoni që do bëje, tjera, tjera. Me fjerë, dhe me ndosh që dhe Gjilpëra duke i bëga në punë më këtia. Se i kam bërë Gjilpëra, po thonë? Po me ndohet që i kam bërë dhe i qetsut. Si kam bërë qetsusin? E, pa dashje, edhe s'ka dashje dhe e kanë bërë. Mos e kanë hedhur në gjellë. Nuk. Gjilës aji, Teddy Blushi kështë thënë që kemi frikë se mos na e vrasin. E ruajnë. E? E kanë këtë frikë. E kanë frikë ose... Se... Po është të merë i ti pushteti, tani që e kupton ti se qa opozite për beta për. Po lera, dhe është ju forcua. Berisha atje lartë maj palatit, katë 8, po shtohet një katë atje dovejnë katë 9, këtë tjetër ju futbol, qa opozite. Dhe më qa. Edhe nuk e dija, ose unë e dija që ishte tjeshtë vepre spakut kjo. Pas ka dhënë urë ultimatum Amerika. Po kjo e Kreshniku që ka qenë në kryetari KLD-së dikur? E, i këshillit larë, po. Që se ka ngjyrë dorën asë njëherë? Asë njëherë, kreshniku. Qarë të kërë? Armiku i Lirmetës nuk është Edi Rama. Armiku i Lirmetës është aleatët e Altin Dumanit. Që do të thotë ata që shkuan zyrën e Altin Dumanit dhe spakut 24 orë për para se të ekzekutojë vendimi dhe ata që shkuan 24 orë pasi u ekzekutua vendimi dhe i dhanë bështetje fuqishme politike dhe diplomatike. Kush ka sy, le ta shikoj, kush ka vesh, le ta dëgjoj. Pës na i thosh e do të më përpara të? Këta thosh e? Këta thosh e? I mund të thot, pse dhe qa është këj Artan Hoxha dhe Klodian Lalala, e din qa do ndodhë në Shqipëri dhe e thonë... Pëse din dhe kjo? Po kjo din dhe kjo e tharë, ja thane dhe... Pës kishe informacion? Po kjo kishe informacion, përshme ati e di që përshme Edi Rama është friksuar. Është mbledhur, është rrudhur, është... Pëse ti s'do friksojsh e mund nga... Po që mund ka pëse do friksojsh? Jo, vla, unë e kam ndërgjegjen lagar. Jam lamps si njeri. Ti e clear. Clear e ti. Clear e jam, si që ti i pasër dhe unë jam clear. Clear është të kur tuaj qelbani, kore, po dola. Jo, clear jam i pasër. A, Amerikanë që jo? A, dhe... E, o, tani po ma thuaj që ta thash Amerikanë që. Se më fyën ashtu. Jo, jo. A, qa diskutuan? Je clear, edhe unë clear jam. Po më... A, jo, që shkruet Celeano. E, të përësishtë. Dërri më ta spjeloj të. Dëgjojnë qik, dëgjojnë ta. Tani, njeri ju më i mërzitur partje nga arrestimi i Lirmetës, kam një dyshim që ka qenë Edi Rama. Urdhra. Shumë njerës do të çuditen pse, dhe unë do rendis disa argument. Ta. Së pari, është i vetmi kryeministër që nuk është në hetim.
që do të thot nga viti 1990, shpërveç Fandeli Majko, si cili ka qenë vetëm pak muaj kryeministër, çdo kryeministër tjetër o ka shkuar në burg është dënuar, dhe për këtë arsye, njeriu që është më i trishtuar duhet të jetë Edi Rama, sepse çdo para ardhës si ti është hapur tashmë praktika penale për të hetuar për ushtrimin e detyrës në abuzim me ligjin. Mondi, do marrësh Klodin, Sonin, Adnanin dhe pështyva. U tha, nuk më sodhët pandin në burg. Ka ngellu pa burgosur pandi, ka qenë kryeministër. Po pa kohë ka qenë e... Po letë këtë qenë, të vejë në burg, tre muaj. Pandin e dua në burg. Qap, mua beti mbyllur kjo. E pe atë, pana e të panon. Futbolisti famshëm, legenda. Për amajtë. Ta pa mundi? S'po flasim për futbolin. Hop. Qap. Aha. Po mos qaro, se se ti. I kanë thyrë gjamat e pasyres, pasyrave Edi Ramës. Qa e po e ka kjo pano sako. Ore pano. E ore, po se di me qaj e ka thyrë. Se... Janë të rata veta atje. Jo, dhjo me dokumenta. Fol, fol. Sot që, kam, sot që po flasim i vetëmi përfajsus i të vjetrës në Shqipërisht Edi Ramë. Dhe në I si një shkoni që... sigurt në zgjedhje. Jo, në zgjedhje, a e shkoni i pasigurt i në zgjedhje. Sepse nëse deri dje ka pasur Sali Berishën dhe Ilin Metën, si pasyre ku a e shikohe dhe duke i ri, sot ato pasyre janë thyre. Pra. Ato pasyre nuk i kam më. Ja. Po ka sa njerës që janë shumë të pasër. Ka sa njerës që s'kam bërë korupcion, që s'kam qenë qeveri, që nuk kanë mëkate, nuk kanë skelete. Stop, stop, mondi, ja. Rodro. Mos kesh frikë nga ne. Edi Rama. Pa pasyra jemi dhe. Qa, thajmo. Edi. Këto shkosh për balë. Qa, urdro. Urdro, ja tike. Urdro. Ha, prek, prek me dorë për deshe. Ha, ma prek. Sotri. Edi, s'ke kur shiko e shash. Ha? Në 68-ën. Ja qove dhe 2 vjeto. E shto, ja qove dhe... Ma ti me që mëndë. Ma bita gjyrat, diskutoj me mua, mos i vendos shu gjyrat a priori. Vetëm nga i nati këti. E, mu dakor. A, dhe. Mondi, e diskutoj pas ta i bashkë, se sa, po, futi një publicitet tani, se kam një jetë të veçanë për të thënë. Kam një surprizë. Dhe gjo, si që e ta e në Amerikë, kjo e kanë vaqojnë këtyre të penduarve, makina e qa që e ta jo? Si ka ristru, qa... Ilustruar, e? Tru, i vërtetor, e? E vërtetor, makina se vërtetës që vete aty ty dhe nuk gjenjen dot. Po, e, o këta më thu, e? Tani, ti zërë se je ullur mbi po, makinës e vërtetës. Po. Dua të tregoj është i sinqert. Po. Për kokën e babit nuk të ndajem. Po, e, më, s'ka problem, po. Nga njëshi tek dhjeta, Jeffrey, sa keq të ke ardhur për Ilir Metën, të vërtetën. Ke vënë një pozitë tash? Në pozitë je vazhdo. 6. 6. 6. Ti apo ti jam ulurum po. 10. Je i mërzitur totalisht. Atëre. Absolutisht që kam një keqardhje njerëzore sepse burgu nuk e uroj asasmit. Po, po për mënyrë. Sepse është një krye familjar, ka fëmijë, njerimi të gjitha, është një njeri që ka konsumuar jetë politike mes në vite dhe në vite dhe pa dyshim që për cilë ke qardhe njërzore. Por, atë që kemi thëmë para dy ditësh, qëfar mbjell do korësh. Mënyra. Që kur hedhë këmën, ki kujdes, se një dit ati ku e vendos të përcet. Mos sa bukur është ajo, mos hani darë dhe rushë e fiqë, pra pashpine se një dit do t'i nëzirni. Ky është morali dhe unë pikrisht për këtë, dërgova Soni që të pjesë qytetarët. Sa keqardhje ndjejnë për Metën? Dik. Pyetje shumë e thjeshtë nga Fake Office. A ju erdhi keq për Ilir Metën? Punte në bëjë. Mirë si jeni? As pak. Pse? Pse, që të themu tani, unë jam 60 vjeç, që a ishë mi vogërë se mua dhe i ka gëzuar gjitha për shtetën këtë vend, na ma i thome dhe rritë e flokët. Pse të më i keqë? Qabëri, ngriti pensionet, rriti miqenë ekonomike, unë ngritë qytetëria shqiptare, integruar bashkim Europian, ngriti dhe një partij lësa i për integrim, lësa i për që integrim.
Kjo është katastrofë. Ne shqiptarët bashkëfajtorë dhe ne po më pak në tjerët. Të parët janë politikanët, dytë gazetarët, tretë popullit. Nëse do e kishit Ilir Metën përballë, do i thoni që zotëri ju e meritoni burgun? E them vallai, nuk kam frikë. Ashtu ha? Unë nuk e kam vrarë frikën. E, po na e çik keq, po jo shumë. Pak na ka ardhur. Pak, ha? Sa pak për shumë, më e vonë kanë darë. I vjen me vu zero pak fare, zero krejt. Sa gram? Asi gram, hiç 30 jemrina. 30 jemrina? E, mis... Po bëtë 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 sa qitë shumë të lëna se na ty të da njomi një. Hajde, mirë, hajde pa qipë të. Respekte. Për kej për njëjës më vjenë, të tela i ka vjedhë shtetë dhe të tela t'i afshës. Besoj se ka vjedhë me dhe më, ja? Po, pak flori, i ka marë, nuk e shi. Shiko, aji është brëndë, t'ashti, di që ku e ka fshirë, po shumë t'ja marim të bashkë? Po, e, po, ku këtë, që e me, pa, që aji bulla është, aji? Ilir Meta duhet që arrestuar 113, kur ishte këshu bulla fiqë. 113? E, bravo, kur e mori Rama. E mbroj Berisha, kur bëja jo. Pasa e mbroj dhe Rama, edhe u bëja, pasa u bëja kretër ku vendi, u bëja presidenti. Baro punë, batu, po, sajtë e gjenë, daj. Po, të temi gjë, Ilir Meta është njeriu më i shëmtuar për popullin. Edhe asnjë nuk thot që është gabim. Asnjë, pyet këtë dush për mua. U mërë kë kromadin ka qenë një femër në të rezë. Në kombinat. Ka këtu mërë kë kromadin ka bërë vënd vetës, ka marë smuri, ka shumurqi dhe ka për këtu sëruar. Në faje, po kam për faje shumë ata. S'kam për një faje ata. Ju avi për të tërë ata. Po lëton për ti, për juve, thët. Po qanë. Në mojë, ka taj rritë me qiran, nuk kanë tanë. Nuk janë prova këto që i kanë dalë. Ka prova shumë më të renda nga për këta. Ka shumë më të renda. Shumë më të renda. Më shëllonje, që vdiqë Ilir Meta. A ti serde. Qa të temo? Ja. Pse vdiqë Ilir Meta? Unë e ty se kam vdekur. Se u plakja, ma që ma i men. Nga se vdiqë? He? Në aparat që vodhi, pa punuar. U prova 22 vjetë, marë 5.000 lek pension. A i, pa pun, ka miliarda e shpijet tëra. Unë të shemë e ka bimore, se aqdi. Qo se do kishe super fuqi, do e li e metën aty ku është, apo të e nëzirje? A ti e ti e në ngordi. Me qito nikën. Shumë. Shumë, po pse? Po pse, dhe. Mirë bërë që e futë në burgo, po pa të vjedhur di gjukata. Po pra, po. Po e patë kryo ato veprimet që thonë ata, ati e mburë, a i edhe të gjithë. Shokët e tu që mendojnë? Ashtu mendojnë, si unë. Një pytje shumë e thjeshtë, u mërzitët për Ilir Metën apo jo? Folë këtu. E kuptua se qëfarë popull jemi? Ti e papu. Tani është fundi shpet më silë qikë girat, do bëj i këshu, duke i uruar një fundjavë të bukur, më saroni nesër, pa pare najt. Dikur shtot po qaka dhe në naturisht është një strukturë ndryshe, por në thelë alpazar është. Pazar be, datë. Pazar. Humor, qeshni, merë një dozë të mirë të qeshure, edhe shikojnë jetën pak më ndryshe. Dhe të më sarojmë se është eshtuna e fundit, e muajt të do profesorën të diel do flini një orë më shumë. O, do ndrohet dhe ora. Për këto. O, gjithë të mira që po ju sjellim çatë. Për çfarë sjell fejkon? Pasi një fundjavë të bukur. Ja unë Jeffrey. Natë mirë. Natë mirë.